Ajo ishte një vajzere, që sapo kishte filluar jetën e saj. Në mos për të thënë që as nuk ishte mundur ta shijonte pranverën e saj, pasi ishte vetëm në vitin e 17 të jetës. Koha kur vajzat të ndërrojnë të jenë të lira, të pandrydhura nga mendësia arkaike mbytse e vendit ku jetojnë, apo të shkollojnë dhe të kenë një ditë, një jetë më të mirë, të kenë familjen e tyre, si çdo vajzë që ndëron të bëhet grua dhe më pas nën, dhe të rrisë fëmijët e saj. Por për Marien, vetëm 17 vjeç, kjo ëndër ishte vetëm një vegim i shkurtër në këtë jetë. Pasi një ditë qershori të plotë 12 viteve më parë, jeta e saj u pre në mes nga një breshëri plumbash. Breshëri që e mori pas shpine, ndërsa ishte në arë dhe po mbillte pikrisht farën e jetës. Një jetë ndërprerë në mes, pas një faji, ose për ato që janë mëkatet e dikujt tjetër. Por që në krahinën e kanunit dhe të besës, ku vajzat dhe gratë nuk preken, duket se pabesia nuk kurseu as jetën e një vajze në filizin e saj të parë të lulzimit. Por cila është historia e vrasjes së Marie Qukaj, e cila më datë 14 qershor 2012, ndërsa ishte në arë, në orët e parë të pasdrekës, u qellua me plumba të shumtë pas shpine, bashkë me gjyshin e saj, Kol Qukaj, Maria, e cila humbi jetën në arë, ndërsa i afërmi i saj, disa orë më pas në spital. Sipas të dhënave të siguruara nga emisioni Në Shënjestër, që po e rikthen sërish këtë ngjarje pas viteve të gjata harrese, Maria dhe gjyshi i saj kishin dalë të punonin në arë që në orët e para të ditës. Një arë që ndodhej fare pranë banesës së tyre në lagjen Kasnec, në fshatin Kir, njësia administrative Pult, në bashkinë Shkodër. Pasi punuan për orë të tëra duke vrashitur tokën, pikrisht në momentin kur ata po mendonin se kishin mbaruar punë, në zhegun e vapës mbytse të qershorit, në orën 15:40, ata u qelluan me breshëri Kalashnikovi nga matan gardit të tyre. Ku e para që u dergje pa jetë në tokë, ishte Maria, krisma të cilat i dëgjuan edhe familjarët të tyre, të cilët rendën të shikonin se çfarë kishte ndodhur. Ku ajo që pani ishte një skenë tronditëse, e cila më pas u konstatua edhe nga policia në vend ngjarje. Më datë 14 qershor 2012, rreth orës 15:40 në lagjen Kasnec, fshati Kir, njësia administrative Pult, bashkia Shkodër, ndërsa po punonin në arë pranë banesave të tyre, janë vrarë me armë zjarri shtetasit Kol Qukaj 70 vjeç dhe Marie Qukaj 17 vjeç. Nga ku rezultoi se Kol Qukaj i datëlindjes 1942 ka ndërruar jetë gjatë transportimit me helikopter për në Spitalin Rajonal Shkodër. Po ç'ishte kjo vrasje dyfisht? Dhe përse në mes ishte edhe një vajzëre e cila kishte humbur jetën? A mundeshin autorët të mos dallonin se në atë moment në arë, krahas shënjestrës së tyre ndodhej edhe një vajzë? A ishte ky një përçudnim i dokeve të malësisë që nuk ishte dëgjuar më parë? Apo tani pushka e gjaksit nuk po bënte më dallim, por po qëllonte edhe mbi vajzat e gra? Por si erdhi kjo vrasje deri këtu? Dhe çfarë thanë mëtej dëshmitarët në policim mbi motivet e vërteta që çuan në shkrepin e pushkës që mori 2 njerëzish nga familja Qukaj? A kishte kjo ngjarje kriminale një prapavi të vetën që çoi edhe në këtë fatalitet? Dhe me sa duket po. Sipas dyshimeve të para që grupi hetues ngriti në atë kohë, krimi i dyfisht i ekzekutimit të Kol dhe Marie Qukaj duket se kishte zanafidhën në një tjetër ngjarje kriminale. Atë të brasjes 2 vite më parë, në vitin 2010, të shtetasit Ndoj Përroj, ku autori ekzekutimit të tij thuhet se ishte Gjok Qukaj. Ngjarje kjo e ndodhur më datë 7 korrik 2010. Dyshimet e para mbi vrasjen e Kol Qukaj dhe mbesës së tij Marie Qukaj janë se ky ekzekutim ka ndodhur për motive gjakmarrjeje. Kjo pasi më 7 korrik 2010 shtetasi Gjok Qukaj ka vrarë me armë zjarri shtetasin Ndoj Përroj. Dhe për këtë arsye në shenjë hakmarrje më datë 14 qershor 2012 është organizuar vrasja e shtetasit Kol Qukaj, ku si pasojë e breshërisë së armëve është vrarë edhe shtetasja Marie Qukaj. Do të ishte kjo vrasje dhe ajo që pasoi në fisin Qukaj, që quan grupin hetues në dyshimin se autor të ekzekutimit të mbesës dhe gjyshit të saj në arën me nisër ishin dy pjesëtarë të fisit Përroj me banim në Shkodër, të cilët u hakmorën për humbjen e njeriu të tyre të afërt. Në pothuajse në të njëjtën mënyrë se si ai u vra, çka përforcoi bindjen te grupi hetues se vrasja e Maria dhe Kol Qukaj ishte lidhje me atë të Ndoj Përroj, i cili më datë 7 korrik 2010 u vra në oborrin e banesës së tij nga shtetasi Gjok Qukaj. Nga veprimet e para të kryera dyshohet se autor të vrasjes së shtetasve Kol dhe Marie Qukaj janë shtetasi Tarjan Përroj, datëlindjes 1979, dhe Aleksandër Përroj, i datëlindjes 1985, të dy lindur dhe banues në lagjen Partizani në Shkodër. Sipas dëshmitarve, rezulton se dy viktimat kanë qenë duke punuar në tokën e tyre përpara shtëpisë së shtetasit Kol Qukaj, kur janë qelluar nga pas me breshëri automatike në një distancë rreth 20-30 metër.
ku në vendin e ngjarjes janë gjetur 12 gëzhoja model 56 kaliber 7.62 mm. Por pas hetimeve të kryera, prokuroria në atë kohë ka pezulluar hetimet lidhur me këtë vrasje pasi nuk u provua autorësia e tyre. Vrasja e dy fisht, por mbi të gjitha e një vajze të pafajshme, në një moshë të tillë, dhe për më tepër pas shpine, sigurisht që tronditi të mbar opinionin publik. Por edhe vetë ata që bënin bem mbi kanun, të cilët ishin prekur rënd në nderin e tyre të malësorit, që nuk pranon jo vetëm pushkën mbi një grua, dhe aq më pak pas shpine. Por që tashmë, për te kanunit të përdhosur në këtë rast, detyra për të hetuar ngjarjen dhe për të çuar drejt bankës akuzës, vrasësit e gjysh dhe mbes, i takon të organeve ligjbatuese, që çuditërisht në këtë rast, jo vetëm nuk e hetuan plotësisht krimin dhe dinamikat në të cilën ndodhi, por e mbyllën dosjen, duke lënë të lirë autorët e dyshuar të ngjarjes. Por cila ishte ngjarja që i parapriu asaj të vrasjes së Maria dhe Kol Qukaj? Pse fisi proj, u hakmor kaq egërsisht mbi pjesëtarët e fisit Qukaj, sa nuk kurseu as gjakun e Marie së re, më të pafajshmes në këtë histori? Cila ishte përplasja midis dy fiseve, që shënojnë në harkun e dy viteve tre të vrarë? Dhe që ky numër, sikur të mos ndalej dora e përgjakur, mund kishte pasur një përfundim edhe më të trishtë në numrat e jetëve të humbura. Sipas të dhënave të siguruara nga emisioni Në Shenjestër, përplasja që më pas kulmoi në hakmarrjet përgjakur ishte vrasja e shtetasit Ndoj Froi, i cili u qellua në oborrin e banesës së tij, nga një prej pjesëtarëve të fisit Qukaj, që më pas u arrestua në lidhje me krimin. Por që arrestimi i tij duket se nuk e kënaqi fisin Froi, që ndërkohë përgatiti në heshtje intrigën e shlyerjes së gjakut me gjak. Vrasja e Marie dhe Kol Qukaj më 14 qershor 2012 mendohet se ka ndodhur për motive hakmarrje. Kjo pasi më datë 7 korrik 2010 në oborrin e banesës së tij në fshatin Kir, njësi administrative Pult, Bashkia Shkodër, është vrarë shtetasi Ndoj Ded Proj, i datëlindjes 1948, ku për këtë ngjarje është arrestuar shtetasi Gjok Martin Qukaj. Pra si çikohet si vrasja e parë e Ndoj Proj, ashtu edhe ajo e dytë e Marie dhe Kol Qukaj, kishte ndodhur në të njëjtin fshat. Në këtë rast Kir, ku dy familjet jetonin ndoshta prej shekujsh me njëra tjetrën. Dhe mos kishin hyrë dhe dalë, apo kishin lidhur krushtimi të styre. Por cila ishte lidhja e Gjok Qukaj me Kol dhe Marie Qukaj? Dhe përse hi eksit, u hakmorën dhe këtyre të fundit. Si pas të dhënave, Gjok Qukaj, në këtë rast qitë si Ndoj Proi, i mbetur i vrarë në oborin e banesës së tij në vitin 2010, ishte djali vëllai të Kol Qukaj, i mbetur i vrarë dy vite më pas bashkë me mbesën e tij Marien, në arën me të lashta, pranë banesës së tyre në fshatin Kirë. Lidhur me vrasjen e ndodhur më datë 7 korrik 2010 në oborrin e banesës së tij në fshatin Kir të shtetasit Ndoj Ded Proi, i datëlindjes 1948, për këtë ngjarje, delse është arrestuar edhe dënuar shtetasi Gjok Martin Qukaj, ndërsa autor të vrasjes së shtetasve Marie dhe Kol Qukaj, delse janë shtetasit Vladimir Ndoj Proi, 32 vjeç, dhe Arjan Nik Proi, 43 vjeç, banues në Shkodër. Pra si çdo nga hetimet, një nga autorët e dyshuar të vrasjes së dy fish të Marie dhe Kol Qukaj, është një nga djemtë Ndoj Proi, të vrarë në vitin 2010 në oborrin e banesës së tij në fshatin Kir në Shkodër, i cili më pas, bashkë me kushurinin e tij, u shpall në kërkim për disa vepra penale. Vladimir Ndoj Proi dhe Arjan Nik Proi, banues në Shkodër, të dy autorët e dyshuar të kësaj vrasje, janë shpallur në kërkim dhe materialet janë referuar në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Shkodër për veprën penale, vrasje në rrethana cilësuese, kryer në bashkëpunim, si dhe mbajtje paleje të armëve dhe municioneve luftarake. Por këtë vrasje midis dy fiseve, duket se ishin vetëm ngritja e perdes së përgjakur midis tyre. Pasi hetimet dëshmua se përplasja kishte motive më të forta se sa ishin në dukje, dhe jo thjesht një inat çasti që më pas shpërtheu në shkrepin e këmbës së armës. Pra, ajo që në dukje mendoi se ishte një gojë lëshuar keq dhe që çoi në derdhjen e plumbave, e kishte hisën shumë të vjetër në kohë. Dhe se ky do të ishte vetëm fillimi i një gjaku të pambarim të midis dy fiseve, Qukaj dhe Proi, të cilët, siç do të shikohet edhe më poshtë, nuk po rinin duar kryq, por po përgatiteshin ta kapnin në pusi njëri tjetrin që në momentin e parë që do t'u jepej mundësia. Ashtu si që del, se pas vrasjes së babait të tij, Kol Qukaj, dhe të kushërirës Maries, Gjert Qukaj, del se po thurte planin për të qelluar mbi ata që tashmë ishin të deklaruar si hasmit e tyre. Dhe këtë gjak, fillimisht do ta merrte ndaj vëllezërve Aleksandër dhe Nik Proi, djembe të Nik Proi, vëllai të Ndoj Proi. Ky i fundit, siç tham, i vrar nga Gjok Qukaj në oborrin e banesës së tij në fshatin Kir në korrikun e vitit 2010. Pas ngjarjes është mësuar se shtetasi Gjergj Qukaj, djali i viktimës Kol Qukaj,
Në bashkëpunim me djalin e xhaxhait të tij Dod Martin Qukaj, janë në konflikt hasmërie me familjen e shtetasit Nik Proj dhe konkretisht me djemt e tij, Aleksandër dhe Arjan Proj. Dhe për këtë arsye duan të hakmerren pasi këta dy të fundit dyshohet se më datë 14 qershor 2012 kanë vrarë me armë zjarri shtetasit Marie dhe Kol Qukaj. Por sipas grupit hetues, vrasësit e Marie dhe Kol Qukaj, që mendohet se janë nga fisi Proj, nuk kanë qenë të vetëm në momentin kur shtin me pushkë ndaj shenjestrave të tyre, por mund të jenë ndihmuar edhe nga persona të tjerë në fshat, që janë lidhje tyre e gjakut, dhe që mund të kenë shërbyer qoftë edhe si informator, duke u kujdesur të monitoronin lëvizjet e objektivave të tyre, apo edhe si transportues të vrasësve, duke i marrë dhe nxjerrë ata jashtë fshatit, para se të pikaseshin nga policia apo familjarët e viktimave. Gjë që arritën ta kryenin me sukses pasi vrasësit mundën të largohen nga zona e krimit pa ardhur policia. Por nga sa shikohet edhe nga dosja hetimore, numri i personave të përfshirë që kanë shërbyer si ndihmës në krim, mendohet të ketë qenë edhe më i madh. Personat që mund të kenë ndihmuar autorët e vrasjes së shtetasve Marie dhe Kol Qukaj më datë 14 qershor 2012 në lagjen Kasnec, fshati i Kir, janë dy vëllezër me origjinë nga fshati Pult, banues në Shkodër, të cilët kanë lidhje gjaku me pjesarë të familjes Proj, si dhe po kështu disa persona të tjerë me origjinë nga fshati Peca i Shal. Por, edhe pse krimi u krye ditën për diell, policia në atë kohë pati të pamundur të arrestonte autorët e dyshuar të krimit. Arjan Proj, një nga hasmët që mendohet se qëllojnë mbi gjyshin dhe mbesën, u arrestua vetëm disa muaj më pas, në 18 mars 2013, gjatë një kontrolli në linjën e tragjeteve të linjës Ancona-Durrës. Ndalimi i tij, pasi më 27 dhjetor 2012, gjykata e apelit në Shkodër kishte caktuar për të, ndërsa ishte shpallur në kërkim masën e sigurimit arrest me burg për veprat penale të vrasjes me paramendim kryer në bashkëpunim, si dhe armbajtjes pa leje. Arjan Proj, 34 vjeç, lindur dhe banues në Shkodër, u ndalua në portin e Durrësit si një nga autorët e dyshuar të vrasjes së 17 vjeçares Marie Qukaj dhe gjyshit të saj Kol Qukaj. Ngjarje kjo e ndodhur më 14 qershor 2012 në fshatin Kir të Shkodrës. Ndalimi i tij u bë gjatë përpunimit të pasagjerëve të tragjetit Mikela të linjës Ancona-Durrës, pasi ishte shpallur në kërkim, pasi gjykata e apelit të Shkodrës me vendimin penal të datës 27 dhjetor 2012 kishte caktuar për të masën e sigurimit arrest në burg për veprat penale të vrasjes me paramendim të kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Proj dyshohet se më 14 qershor 2012 për motive hasmërie, në bashkëpunim me dy shtetas të tjerë, vëllezër me njëri tjetrin, kanë vrarë teksa punonin në armë Marie Qukaj 17 vjeç dhe Kol Qukaj 70 vjeç, banues në fshatin Kir. Por ndërsa dy ngjarjet që çuan në gjak fisin Proj dhe Qukaj, duket se kanë lidhje me një mur të vjetër që ndante dy familjet në fshatin Kir, apo në një vijë paditëse, që u kthye në sebe për të ngritur pushkën ndaj njëri tjetrit. Duket se në të vërtetë përplasja midis tyre mund ketë një prapaskem komplet tjetër. Dhe se vrasësit atë ditë, të ardhur nga fisi Proj, nuk kanë pasur për qëllim të brisin Marien 17 vjeçare, por xhaxhain e saj Lazer Qukaj, i cili në atë kohë qëndronte i ngujuar në banesë. Sipas dëshmitarëve okular atë 14 qershor, kur ndodhi vrasja e dy fisht, në ar, krahas gjyshit edhe mbesës, ishin edhe 7 pjesëtarë të tjerë të familjes Qukaj. Por me sa duket, vrasësit kanë gatruar objektiv dhe kanë vrarë gabimisht Marien. Pasi edhe për fatin e saj të keq, atë ditë në ar, ajo mbante veshur një pal pantallona të shkurtra dhe në kokë një kapele, çka i ka çuar vrasësit që dolën nga një shkurre, në mendimin se kishin të bënin me Lazerin, por që në fakt doli se ky mendim rezultoi i gabuar, pasi në vend të kushuririt të saj, u vra ajo vetë dhe gjyshi i saj 70 vjeçar. Dëshmitarët thonë se ekzekutimi i Maries ishte më shumë një gabim, kjo pasi gjaksit e ngatruan atë me djalin e shtëpisë së Qukajve. Ata thonë se ditën e ngjarjes Marie Qukaj kishte veshur një pal pantallona të shkurtra dhe kishte vënë një kapele në kokë. Pantallona që mendohet se ishin të ngjashme me ato të xhaxhait të saj, Lazrit, i cili ndodhej i ngujuar në shtëpi. Arsyeja pse Lazer Qukaj ndodhej i ngujuar në banesë ishte lidhje pikërisht me vrasjen e Ndoj Proj, ku kishte marrë pjesë i afërmi i tij Gjoka. Por, pas vrasjes së dy fisht që ndodhi para syve të tij, asaj të mbesës Maries dhe të xhaxhait Kolës, Lazer Qukaj vendosi ta thyej ngujimin dhe të marr hak. Të herë, duke i zënë prit Nik Proj, babai të dy vëllezërve Proj, të dyshuar si vrasës të familjarëve të tij, të cilin në bashkëpunim me kushuririn e tij e lat plagosur lehtë në shpatull, pamundur ta vrasë. Lazer Qukaj, në atë kohë 27 vjeç, i cili u arrestua në vitin 2016, pasi ishte shpallur fajtor për një vrasje të kryer për gjakmarrje, atë të Nik Proj, Qukaj, dhe të cilit prokuroria e krimeve të rënda në Tiranë
ishte urdhrin për ekzekutimin e vendimit të gjykatës së apelit për krimet e rënda, që kishte dënuar me 21 vite burgim, operacion për arrestimin e tij, ku morën pjesë edhe efektiv të FNSH-s, pasi i riu konsideroi si person me rrezikshmëri të lartë. Ngjarja daton më datë 9 prill të vitit 2014, kur Lazar Qukaj u arrestua së bashku me 29-vjeçarin Gjergj Qukaj. Kjo pasi sipas uniformave blu, këta shtetas në këtë datë në vendin e quajtur Ura e Kasnecit, në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë tentuar të vrasin për gjakmarrje shtetasin Nik Proj, 60 vjeç, i cili nga ky atentat mbeti i plagosur lehtë në shpatullën e majt. Por a ishte në të vërtetë vije vadice apo muri rrethues që nxiti përplasjen me armë midis dy fisave Qukaj dhe Proj, dhe që i mori jetën edhe një vajze si Maria, në atë kohë vetëm 17 vjeç, sytë së cilës duket se janë më të pafajshmit në gjithë histori. Ashtu siç në fakt u raportua fillimisht se Gjok Qukaj e vrau ndaj Proj, pas një debati që degeneroi në përdorimin e armës së zjarrit. Pas vrasjes së Marie dhe Kol Qukaj, policia shpalli në kërkim tre antarë të fisit Proj si të dyshuar lidhur mbi masakrën e ndodhur në fshatin Kasnec, ku konflikti midis dy fiseve kishte nisur për një viva ditëse të ujit, pasi ata jetonin në fshatin Kir të njësisë administrative të Pultit pranë njëra tjetrës. Në korrikun e vitit 2010, Gjok Qukaj vrau ndoj Projin për vijën vaditëse pas një debati me spalve që degeneroi deri në përdorimin e armës. Por si thamë, vije vadice apo muri ka qenë vetëm shkaku për të ndezur fitilin e barutit midis dy fiseve, marrëdhëniet e të cilve, duket se edhe pak të shkak në duke banal, ishin ndërkohë mjaft acaruara midis tyre. Dhe se mjaftonte një fjalë thënë jo si duhej, apo një shikim i vëngër, që dy fiset të vjeshin në pozicion qitje dhe qëllonin njëri tjetrin. Pasi hetimet të mëtejshme të reguan se marrëdhëniet midis dy fiseve, Proj dhe Qukaj, tashmë në gjak, nuk ishin qenë kaq të ndera sa në kohën kur kthyen armët kundrejt njëri tjetrit për ta bërë vendin kasapam. Por midis tyre ishte pasur një biznes që më pas duket se kishte shkuar në prishën e pazarit. Pazar që sa herë në mes janë parat, fundi është i ditur. Ky biznes që më pas kishte përfunduar në një ortakri të prishur, duket se kishte qenë kultivimi i kanabisit në zonë. Autor të dyshuar të vrasjes së shtetasve Marie Qukaj dhe Kol Qukaj janë shtetasit Vladimir Ndoj Proj dhe Arjan Nik Proj. Vrasja është kryer për motive gjakmarrje për shkak të ekzekutimit të shtetasit Ndoj Proj Voci më datë 7 korrik 2010. Konflikti për murin ka ekzistuar, por dyshohet se viktima Ndoj Proj në bashkëpunim me Gjok Qukaj dhe Gjergj Qukaj kanë kultivuar bim narkotike në fshatin Sum. Por ndërsa deri këtu, punët kanë shkuar mirë, edhe dy familjet kishin mbetur të kënaqura nga të korrat, ditët e lumtura për dy antarët e fisit, Proj dhe Qukaj, përfundojnë shpejt. Pasi pikërisht këtu fillon dhe momenti i krisës së tyre të madhe, që si finale do të kishte gjakun dhe përdorimin e armëve. Konflikti midis dy fiseve Proj dhe Qukaj ka nisur për shitjen e një sasie lëndë kanabis sativa, ku për këtë arsye në vitin 2010 është vrarë në banesën e tij Ndoj Proj nga Gjok Qukaj, arsye për të cilën më pas u ekzekutuan në vitin 2012 Marie dhe Kol Qukaj, Gjok Qukaj i cili është dënuar për vrasjen e Ndoj Proj. Ndërsa vrasja e vajzës është pranuar se është ekzekutuar pa dashje dhe nëse pas kësaj familja Qukaj do pajtim, fisi Proj do pranoi marrëveshjen e pajtimit. Por kjo marrëveshje duket se nuk u pranua kur, pasi si shikohet edhe më tej, pjesëtar të familjes Qukaj vazhdimisht kanë qenë në ndjekje për të vrarë pjesëtar të familjes Proj. Dhe jo vetëm kaq, por edhe njerëz të lidhur me ta, të cilët ata mendonin se kishin gisht apo kishin ndihmuar antar të familjes Proj në ngritjen e armës ndaj familjes Qukaj. Madje ishin në gjuetin ndaj fisit Proj dhe njerëzve të lidhur me ta, edhe përpara se këta të fundit të qëllonin mbi Maria dhe Kol Qukaj në vitin 2012. Siç është edhe ky episod, ku një nga pjesëtarët e fisit Qukaj kishte marrë pjesë në një plagosje në fshatin Kir. Pjesëtarë të familjes Qukaj kanë tendencë të vazhdueshme për t'u hakmarrë ndaj familjes Proj për vrasjen e shtetasve Marie dhe Kol Qukaj të ndodhur më 14 qershor 2012. Gjergj dhe Martin Qukaj janë dy personat e dyshuar të kësaj familje si të interesuar për t'u hakmarrë ndaj familjes Proj. Në këtë vazhdim të ngjarjeve më herët më datë 11 gusht 2011, rezulton se është plagosur me thikë në oborrin e shtëpisë së tij në fshatin Xhan, shtetasi Tonin Ripa, ku autori ndaluar për këtë ngjarje është shtetasi Lek Qukaj, të cilit në atë kohë janë gjetur një automatik dhe lëndë narkotike kanabisativa, si dhe djali i Martinit,
dhe Nik Lami, dhëndri i tij. Por pasi këta shtetas janë ndaluar me urdhër të prokurorisë, ata janë liruar nga policia. Por ky nuk ishte episodi vetëm, ku këto dy fise marrin në dorë skenën e fshatit dhe kthehen në protagonistë ngjarjeve kriminale. Pasi sërish në një tjetër ngjarje, i plagosur mbetet një tjetër pjesëtar i fisit Proj, ku edhe këtë herë dyshimet bien mbi anëtarët e familjes Tjukaj, që duket se nuk kanë të ndalur në goditjen e tyre ndaj fisit Proj. Po ku në këtë rast, unë duket se janë ngatruar edhe ca më keq, dhe në qendër të konfliktit duket se është një marrëdhënie jashtëmartësore. Në një tjetër ngjarje, Valentin Mali, kushëri me shtetasin Doj Proj, mësohet se është plagosur me armë zjarri në këmbë. Sipas të gjitha dyshimeve, autori i kësaj ngjarje është një nga djemtë e Martin Qukajt, dhe motivi në këtë rast dyshohet për marrëdhënie jashtëmartësore. Po për t'u kthyer edhe një herë vrasjes së Marie dhe Kol Qukaj, pjesëtar të familjes së viktimave kanë deklaruar se autorët të dyshuar të vrasjes së të afërmve të tyre janë shtetasit Vladimir Doj Proj dhe Arjan Nik Proj. Vrasje të cilën ata e kryen në formë hakmarrje për ekzekutimin e njeriu të tyre Ndoj Proj. Por edhe pse nga policia e Shkodrës u vu në kërkim të autorëve dhe të makinës me të cilën ata lëviznin ditën e krimit, kërkimet rezultuan të dështuara. Nga strukturat e policisë Shkodër është kontrolluar zona e Dukagjinit, Pult, Shosh dhe Shal, ku mendohet se kanë lëvizur autorët e dyshuar me automjetin e tyre dhe nuk është arritur të gjenden. Forestrada që përdoret nga Arjan Proj, e cila është mjeti që dyshohet se kanë udhëtuar autorët e vrasjes, nuk është gjetur. Po kështu në kërkim janë shpallur edhe shtetasit Vladimir, Aleksandër dhe Arjan Proj. Por të pyetur nga policia, familjarët e fisit Proj treguan se ata kishin marrëdhënie shumë të afërta me fisin Qukaj. Madje kishin marrë pjesë edhe në pagëzimet e fëmijëve të tyre. Det Proj tha për grupin hetues se kishte qenë kumbari i fëmijëve të Kol Qukaj. Deri në ditën që këta të fundit kthyen armët ndaj familjes së tij dhe i lanë të vrarë djalin Doj Proj më datë 7 korrik 2010. Gjatë marrjes në pyetje, Det Voc Proj tha ndër të tjera se me shtetasin Kol Qukaj, i cili mbeti i vrarë bashkë me mbesën e tij Marien më datë 14 qershor 2012, ai ka qenë kumbari deri ditën që dy djemtë e tij, Lazri dhe Gjergji, si dhe Lek Martin Qukaj, kryen vrasjen e djalit të tij, Ndoj Proj më datë 7 korrik 2010. Det Proj rrëfeu se pas vrasjes së djalit të tij në oborrin e banesës, ai i dha besë 3 ditë familjes Qukaj. Dhe pas përfundimit të këtij afati, midis tyre nuk ka pasur më besë, por vetëm pushkë. Det Proj thot se pas vrasjes së djalit të tij, Ndoj Proj, ai i ka dhënë 3 ditë besë familjes Qukaj, por pas kalimit të këtij afati, ato nuk kanë patur më besë. Pjesëtarë të familjes së tij thonë se Nik Proj jeton së bashku me gruan dhe 3 djemt në Itali, dhe se në banesën e Nikës banon një person nga Shllaku së bashku me gruan dhe fëmijët e tij. Mëtej Det Proj tha se vëllai i tij Nik Proj nuk ndodhet në Shqipëri dhe se është larguar në drejtim të Italisë bashkë me djalin e tij. Ndoshta një alibi për të hequr dyshimet se ishin ata autorët e vrasjes së dy fish të ndodhur në fshatin Kier. Nik Proj ka ikur në Itali së bashku me djalin e tij, ndërsa Marie Proj, e cila është ish bashkëshortja e djalit të Ndoj Proj, me dy djemtë e saj, Agronin dhe Vladimirin, jetojnë në Itali. Por edhe pse vrasja e Maries dhe gjyshit të saj ishte e paralajmëruar, askush nuk mundi t'i pajtonte dy familjet. Për të ndalur gjakderdhjen e mëtejshme, edhe pse i afërmi i saj Lazër Qukaj ishte betuar në varrin e Maries, se do të merrte hak. Madje, as shoqata e pajtimit të gjaqeve në Shkodër, që kishte tentuar disa herë që të pajtonte familjen Proj me atë Qukaj, por familja Proj nuk ishte pranuar. Ndërkohë që Maria ditën që u vra, duhet të ishte në plazh, por skamja e bëri që të linte atë ditë banesën e saj në periferi të Shkodrës dhe të ngjitej tek shtëpia e gjyshit në mal. Por a është vënë drejtësi për Marien dhe gjyshin e saj 12 vite pas largimit nga kjo jetë në mënyrë të padrejtë? Dhe a duhet të rihapen edhe një herë hetimet për të çuar drejtësi në vend? Ndoshta me mendimin që shpirti i saj të prehet i qetë, edhe pse ike e saj në atë moshë, nuk mund të bëjë të ndjehet mirë asnjë shoqëri, kushdo qoftë ajo, që ka sa do pak dinjitet në dejet e saj dhe nuk harron